programa shikue së Radio Televizionit Kosovës, jeni me emisionin divers dhe sonte do të flasim për artin si profesion. Kam knatësinë e veçantë që në këtë studio kam 4 artiste. Shqipe Kamberin, piktore, Jeta Dumnica, pianiste, Arvnesha Grabovci Nigja, aktore, dhe Behije Murtezi, balerin. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Tash në fillim të emisionit që kam knaqësinë që kam 4 artiste dhe është e vërtetë sepse përveç që jeni vlerë shtuar e shoqërisë, jeni kategori shumë e dashur edhe për neve gazetarëve, sepse gjithmonë jeni shumë sinqertë dhe ata që japin vlerë debatëve, kështu që është me vërtet knaqësi që kem sonte këtu. Faleminderit, knaqësia çdo herë është e ndërsjellët. Faleminderit, Katrina. Faleminderit shumë për procesin. Temën e kam quajtur arti si profesion për shkak se shumë prej neve shijojnë artin, po pak kanë guximin ta zgjedhin si profesion jetësor duke ditur që është përveç profesioni vështirë, është edhe profesion jo profitabel. E the gabim. A jo? Është profesion shumë profitabil, po është jo profitabil në Kosovë. Ok. E zgjedhim si profesion prej, sigurisht, prej pasionit. Ne, kërë zgjedhim këtë profesion, jemi në një moshë të re, arti na duket interesant, ku ta dijon, edhe kur pranohemi në drejtime që dojmë i studiu për art, na duket vetja se ku me di çka kemi bo, po mbi të gjitha është dashuria dhe pasioni për profesionin që e krijuim në të ardhmen. Megjithatë është profesioni i veçantë sepse edhe jo të gjithë piktorët janë të famshëm, jo vetëm në Kosovë, por edhe në vende të tjera, do të thotë jo të gjithë kanë fatin të jenë famshëm dhe ta materializojnë profesionin e vet. Nuk niset profesioni për me fitu famën. Po. S'paku unë e kom nis ashtu. E nis për me përmbush vetveten, për me bëhu lumtime mbi vetveten edhe për me kriju diçka që të tjerë nuk e bojnë. Mandej fama nuk vjen për gjithë. Ndonjëherë fama vjen më shumë për ata që nuk janë meritor, sepse artistët vërtet besoj që janë pak të mshehur se janë një natyre veçante, personaliteti veçantë, dikush se ka guximin, dikush se ka guximin, po mbi të gjitha është profesion shumë unik edhe shumë hynor. Buci, pse vendosi ti jesh aktore? Ëndra pa fond. Jam një ëndrimtare e natës dhe e ditës, kështu që nata nuk më mjafton, ashtu kom qenë edhe fëmijë. Edhe çdo herë kur i kom pa aktoret më të vjetra, për shembull kur i kom pa Leze Qenën, Meliat Hajetin, aktoret gjitha Bibin, gjitha këto, edhe çdo herë kisha të pasion dojsha me qenë sken une. Të isha pse jam publik, çka kisha pas dëshirë me hyp aty në alt vetëm një sekond. Edhe më është kultivuar ajo dëshirë edhe ajo pasion, edhe pse në fillim profesioni imi i aktores ka qenë profesion i dorës së dytë, kushtimisht të themi, si hobi, kam studiu juridikun, se kam qenë kushtëzuar nga prindrit që t'i bëj dy fakultete, se arti, si art, është konceptu në një mënyrë që, ashtu si e themë, por, së shpunë dhe qka bën ma të utje, pos, nuk ta siguron jetesën. Jetesën edhe qka bën pas fakultetit. Po. Mirë po, unë e pa ta fatin, u shëndru e kundërta, fakulteti juridik u shëndru në hobi, u zhduk pas vitit dytë, edhe unë veç startova me Akademinë e Arteve si studente aktrimit, aktore, gjeneratës së parë me që është hobi për herë të parë në Kosovë. E mira së mirës është se entuziazmi, dashuria, ëndrat, nga njëherë edhe kinesët e ka një thonjë të mirë, mos ëndro shumë, mos i thirë ëndrat shumë se të bëhën realitet. Kështu unë do shta qatë shumë kom thirë ëndrat edhe imaginatë në time sa më shëndru në një realitet që sot e praktikoj. Po, Behija, ka qenë ëndra jote baleti? Në fillimisht, në fillimet e para, kur kom fillu, e kom di që kom dash diçka rreth studimit trupit ma shumë. Jem kom përson që e kom di trupin shumë. Mirë po në fëmirin time, do më thonë, nuk ka qenë baleti shumë i njohër, si që ndodhë tash që fëmit njifën ma shumë e baletin, kanë mundësi me pa shfaqet baletit. Unë si fëmi i përkas asoj generatës që fëmi i luftës, edhe do më thonë, kemi qenë ma t'izolum, nuk kemi pas mundësi me ndjek as kurse. Vesh për balet s'na garon me. Pa tjetër. Po, si fëmi kam qenë shumë i gjallë dhe kom di që diçka me artë, kom e qenë artëmëria janë.
Baleti si profesion është shumë e mirë, do më thonë ti si instrument e ki trupin tëndë, kur nuk e ki as pianën, as violinën, po ti do shumë kujdes për trupin tëndë. Është një profesion shumë e mirë, të njëjtën kohë do më thonë mendja shëndosh në trup të shëndosh, ki mundësi me umar me vetën edhe me nai gjithmonë fetë. Që kjo mai mira. Edhe profesion edhe ushtrime. Në këtë rrasë edhe shqipja piktore, po... Gjithë kom pas që e po balerin. E ka fizikun e një balerinës. Në najgarë të tani, alo se ki vonë. Jeta, ti po ashtë oke një profesion dveçantë, në fakt. Kësë gjithë pianon. Pse? Ka qenë traditë familjare, apo thjesht dëshire jo tja kështu? Jo, ka qenë një dëshire imja. Në të vërtetë kemi pas një kojshi. Edhe ka qenë Teuta Hatipi, që e përshëndes shumë, edhe ajo e pa të bleni sinë vogël, më në gjithë më nënës të i thonë, me më qunë shpo pozitës, me më qunë që është prej 5 vjeqë. Edhe vjen ajo, unë e filloj pak me lujtë, edhe mi mëson një atë dy kongë, edhe unë e më nuk jem shkëput prej atëherë, prej pianos. Kështu që me njerë me moshën 8-9 vjeqarë, jem regjistru në shkollë muzikës edhe prej që aty mos është ndalë asë një herë. Ti ke vazhdo studimet edhe në Vienë. Po. Sa kanë qenë për kras prindrit në atë kohë, sepse po flasin për një profesion të kushtushëm, po. Plus ekstra medalja shtetit të thëtë. Po, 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 e vërtit. Për krahja ka qenë maksimale, po sa qërështë nana që ka punu mas luftës shumë, për me na shkollu gjithve, babi s'ka pas shumë qef, ishala s'pranu, s'kish qef me shku. Mirë po, normal është do është komplet me u financu prej familje, se unë kom shku me njerë mas luftës vitin 2000 studime, edhe ishe pa mundë në bursat. Mirë po, nuk kom desht me najtë këtu, kom desht me studiu atje, kom najtë për 7 vite. Ka qenë eksperiencë shumë speciale, kështu që edhe më sëmë pëtë pëse e këthy. Tu të bëtë kërësh, bashkë të gjedhve. Po, aty i ka fajet mi zbohë. Vetëm për atë arsujo në këthy, se unë kom qenë edhe të punu atje, dhe u pata ambientu shumë me Vienën, shumë e bukur, po sa qërështë për profesionet tona është diçka që veç muj me andru, edhe të përbinë shumë shpejt, është një shtetë që ja jep gjithë kujtë mundësinë, se na kemi ndigju shumë jo Gjermant, jo Austriak, nuk është e vërtit. Se pithom, këto pe flasë edhe përshkak prindve që hezitojnë me i që u fmit në studime, nuk është e vërtit nëse je i mirë, ka vend gjithë monë për gjithë. Të më thëmë, ti u këtire për hirë dashurit? Veqa jo. Edhe një ta. Shqipe, a janë artistan përgjithsi romantik, sepse i atribuon këto cicitet bukrë, se dashuriset, romantizmet, e shojnë botën, është anë në nësy tjetër, prej njëve pragmatik be. Besoj që janë, ma romantik, nështë ta ma emocional, ma sentimental, kur i trajtojnë idete të në artistike, janë, shumë minor, e kuptan të me thonë, nështë edhe romantik, s'pëdi. Edhe që kjo e bënd bukur, do me thonë, për me vazhdu krijim bas krijimi, e kuptan. Po. Edhe e ndini për mbushje, edhe si person, unë e besoj që artist matë mirë, janë njerët e mirë. Po. Edhe në këtë definit, këtë e kemi diskutu me shumë kolegë këtu, ndo me thonë, definitivisht një artist i mirë është njëri i mirë. Po, so ka vend në një shoqëri ku njerëzit luftojnë për nevoja elementare? Existencë? Po. Ta shkjo është qështi tjetër. Jumë politikës pak. Jo, po jumë pak ga këndvështrimi një artiste. Po. Si që thash, kur e zgjith profesionin për me umarë me arti, nuk e me ndonë të ardhmen. Qoft ardhmen artistike, se ku ki me mbri, apo qoft edhe ato financiare, se duke që hajtë se buhët. Edhe më ndi kur i bëndo vjetë, dhe kryo një bagaj, edhe shë, po flasë për Kosova, për vendin tonë, sa vendi vogël, po jemi tregi vogël. Do me thonë, unë si piktore, krejtë Kosova, krejtë qyteti, ku jetaj unë, e ka një galeri të arti, edhe një galeri e ministerion dy. Është e pa mjaftushme për artistë e artit vizuel me u përmbush edhe me mbjetu. E dyta, qdo artistë në Kosovë mbahet prej fundeve të shtetit. Pse është tregi vogël? Edhe jashtë është e kundërta.
mund ka rastis me dalë jashtë, kom pas fatin, edhe unë ekzistoj prej audiencës time të jashtë me jo shqiptare, po të huaj, që është regjimaz. Do me thonë, ti si artist keme e gjithë dashamirin tënë, ko një koleksionist tënë, di një dikush që ta vlerëson veprën që ta blenë, dhe ti me do e mas keme ekzistu. Në Kosovë, do është me bo një punë dytë. Që the sot kam përkra print, por e kom regjistru në Fakultetin e Arteve, nana tu e dit realitetin, a? So, kom qenë ma e re, ta ok, shumë i. So në vipre një familje që mirën me shkencë, me mjekësime, matematikë, kudion. Do me thonë nuk je me artë? Unë jo me vetëmja, Deli Aziz, do me thonë. Po, është e veçantë, këta artista, gjithmonë janë vetëmi të familje. Po, ta ok, je pranu në fakultet, po mere bre dhe një zanat, se të e ditë që ke me e këtë ardhëmën. Eve, atë kanë paragjyku edhe tjertë, shoqëria, pjesa tjetër e shoqërisë? Jo, se në të kalumen, kriterë kryesor të ne, primare nuk ka qenë paraja. Po. Nuk ka qenë të fitash. Po, si që është sot. Po. Sot, do me thonë, vlerë është ai që fiton. Falë. Po. Edhe rrethin e kemi pas tillë që e kemi shty një anë tjetrin. Po. Nuk kom ka paragjyku askush, do me thonë, jo që kom pas fat, po nuk e shoh që edhe dikush paragjykohet. A buci? A paragjyku? A kam paragjyku ty? Po, unë jam shumë paradike. Po, si edhe shoh, po. Generata, si generate, por jo. Nasit para luftës. Po, para lufte. Paragjykimet ekzistojnë në çdo lami që s'ka të bëj me koeficientin apo me zanatin cilin e dojnë masa gjanë. Nëse nuk je mësuese e shkollës, nuk je doktoresh, ku ta di unë në një zyre që punon, atëherë kishin me qenë të gjithë maqet. Si të ki një profesion, një pikë që është më ndryshëm, qoftë gazetari, qoftë piano, balet, aktrim, me njëherë ka me zgjatë me qitë një lupë. Për qëfar arsye... Nështë aktrimin kohën tonë dhe ma shumë është paragjyku. Po, ama besom që vazhdojnë edhe tashë, se unë jam profesoresh fakultet i shofë, mirë po, jo për të keqë, ndoshtë ata që shofin si rast social, gjuna se ka hyna... Po se nuk e shofin si profesion profitabil. Dhe të kryin edhe një kurs të shka që atë. Një zanat që ta keqë, ajo është realitet, ta shdoshtë e padoshtë, një realitet i sili. Mirë po, qka është për me u theksu, nuk është vetëm të ne, artistat, arti, ka do mbotë, kom jetu gjatë jashtë, edhe shoqë që artistat, po e kalu pjesën e jetës me punu në restoran, me punu dika ku ta di unë ndo një pun tjetër, është e pa mundun që atë hok me të parën ti keme me i thyre kordet. Jo, jo, kriza është globale, si kurse tani që kena krizën globale, edhe kriza artit është globale, gjdo ko, gjdo artist e ka kalu këtë fazë, që ne pa kena të lazrum, që tojnë kena të drejt, na duhet, kjo, është të vërtit, ama veç edhe duhet vetë pak me i grafën. Po, veç që na nuk pekalojmë atë krizë asë njëherë, do në thonë ti pokalojmë profesionalizëm edhe prapë se prapë nuk po të kryon kushtet, ose nuk pekini një trajtim dinjitos prej njerëzve kompetent, që ti mi post pak të në kushtet atu ku ti punan, të mira edhe të përshtatshme për punën. Po flasë për aspektin tonë, baletit, do më thonë, tashë 20 vite baleti Kosovës u shtron në një podrom, që me kushte normalet ishë me konë endalume, për shkak të frymarjes. Shëndetësore, për shkak të shëndetësore. Duhet pa tjetër me pas aerosi ambienti ku balerin të ushtrojnë, balerin profesionist, jo balerin që kalojnë për faza filestare, që shtati punojnë për restoranës e diçka. Na jemi profesionist, nave që kemi dëshmu vetën në shfaqe, unë për vetë i kam 20 premjera, nimi e diçka prezentime repriza në teatrë komtar. Do të thëtë, vazhdojna me pas probleme me kushtet. Kjo është sanit filestar. E ku janë mandej profitabile? Që të rikonë shumë e vërtetë, këto që po të mirë, po kjo qashtje që po e thuti është qashtja institucionale, që shteti duhet mirët. Mirë po, në anën tjetër ti nuk e ndaj me pritë shtetin. Ke punu edhe vetë, kemi punu vetë projekte. Atër kisha humë bunë personalisht si balerin. Mu për ato, unë fokusova në ato na si na që prapë bojmë vetë, se na kryus. Nuk mu i me pritë unë e prej shtetit, me mi pru gjitha se sti bjenë, ose e plason, e financon një antivlerë komplet me direktiva që nuk ja vlenë vetëm e shefë. Kështë që nëse vetë nuk ngullim komë, e vërtet, po puna jo nuk është që t'jap hapsirë ty me protestu, ose
t'jap hapësirë ty me majtë një grevë, si që bojnë tash mësimdhënësat, përshkak se na humbim shumë kohë, e kemi një jetë shumë shkurë, dikon 25 vjetë o ndalë penzion, edhe unë duna me shfrytëzu këtë kohë në temë që më kam bitë edhe 10 vite me punu, në qofë se une ndalëm edhe fokusohem të kushtet, është humbje për mu, po kjo duhet mu fokusu dikush tjetër, dikush që është i thirrur për atë punë, që me mi plëcu kushtet pak të në këto 10 vite, ta kena një trajtim dinjetos, te paga nuk po hisa, ajo është një çështje tjetër, po unë çka po lipi. Po ju jeni edhe më të konfuzuar, sepse s'mund me një pjesë projekte private, ose s'mund të bëni, do të thotë, nuk mund... Pikrisht një balerin, si one, që shumë edhe kolegët e mija, ish dashtë maksimumin me dhanë teatr kombëtare, energjin që one kam, me shfrytëzu vetëm mbrana baletit Kosovës, jo me pas mundësinë me punu diçka privat, që me harxhu energjin tam për ditën e nesërme. Unë, personalisht, e kam një shkollë timen, unë jam shumë me fat që e kam atë shkollë dhe kom mujtë me mbjetu shumë mirë, me kriju familjen temi, kriju kushtet e mija, po nuk është dashtë me bo këtë gjë. Unë pak e ndi vetën jo shumë përmbushën, përshkak se më është dashtë me punu shumë, për me jetu normal. Po. Kështu që ishtë dashtë unë me dhonë maksimumin të në vetëm baletin e Kosovës. Po, vetëm edhe atëher isha ndi shumë mirë, në qovë se isha vlerësua dhe për institucionëve, këshim pas një pak dinjetozës, kësha pas nevoj me vazhdu tutje. Po, kjo nuk ndodha sëd, nuk po ndodha me balerin që po vinë pas meje, edhe ata po detyrohen me punë diçka tjetër. E për këto kjo është një shqetësim. Faktë është ironike sepse baleti gjithmonë është imazhi i institucioneve shtetërore kur kemi delegacione të huaja ose diçka sepse tregon edhe nivelin e edhe filharmonia dhe baleti edhe shfaqjet e artit në tërësi. Po e në anën tjetër për kujdesja është po e përcjellin edhe e dojnë edhe qysh prej kohës Luigjit në për obore mbretërore. Të gjithë artistët kanë qenë privilegjuar, kanë pas vende të ndryshme në pallat që i kanë sponsoru edhe i kanë qenë. Sa ata e kanë gritë shtetin. Shtetin. Po që ata që pashë Shqipja, na gjithë e kemi kanë një zanat. Po. Edhe që të që ka bënë Behia edhe unë, edhe besoj edhe Buci e Shqipja, është zanat. Po. Unë nuk jo me thirun për me udhejsh diqka. Unë jo me thirun për mu ullë me lujt piano për dikon tjetë. E ato e kemi bo me zërë. Po. Soher vinë prentë në shkollë të na, unë i thëmë, thët, u, sa e aftë, po po e aftë, po unë hitë se bëj me qefë që atë punë. Dhe me thonë, une shumë a shumë kisha pas qefë mu ullë në shta, dhe me thonë mësim, në shta asë që ato jo, po mu ullë me lujtë piano. Dhe me thonë, është diçka që nga ka detyru me marë ka një zanat që lidhet me punën tonë, që mës me dalë komplet jashtë, si plot që ka që rrënë. Po, që rrënë, nuk e vlerësan, une në fillimet e mija, kur kom fillu me baletin, ka pas njerë se në vitin 2000, baleti ka një histori që në vitin 72 është formu, këtë vetë të kemi edhe 50 vjetorin. Pastaj, pas 20 vite punë është ndërprej masat e dhënshme që është ka ndodhë atëherë. Pas 10 viteve, pas lufte, ne jemi gjenerata e parë. Është fatë për neve që jemi gjenerata e parë, se kemi punu shumë. Edhe si gjenerata e parë njerës nuk kanë qenë shumë të informu. Momentin që unë i thësha që unë punaj në teatër, edhe tash me thonë rreth i familjar, po punën të atë, po diçka tjetër a i të punu. Po mirë, diçka tjetër. Si diçka jo e vlefshme, si diçka që s'ki me mujtë me mbjetu në të ardhmen, kujdes që apo bënë, kujdes më po shkanë. Kështu që kjo vetdije du të me ndryshu me kalimin e kohës. Për këtë arsye, na si gjenerate parë, po mundohë me dhonë maksimum e në pak të në gjeneratat e reja me konë pak ma të vedisumë, edhe me ditë ku më fokusu ma shumë. Po, të pak të ndryshoj edhe perceptimi në përgjithësi, jo vetëm për kraje institucionale, po edhe perceptimi. Kur jemi të perceptimi, jam e sigur që keni marrë kometën nga më të ndryshme, qoftë për vepra, qoftë për profesionin. Shqipe, cila ka qenë ndonjë prej kometëve ose vlerësimeve që tu ka do kështu ma i veçantë ose interesantë, ose jo adekuatë? A në kontekstin negativ. Qëllën të duhë. Edhe unë e mujme bu këto. Po, që të piktura, a e që piktura, edhe unë e kësha bu. Dhe që ti nuk ndikosh pra ti në komenteve. Se, të me thonë, ne si artist edhe i kanalizojmë pak mendimet, prej kujt me mare, prej kujt mos me mare, prej kujt knaqemi, prej kujt nuk knaqemi. Do shta si balerin, ose si aktore, kur e shesallën plot të butë zemra marë, se kanë arë të respektojnë punën, po në fund, kritikën kryesore, unë e po besoj edhe Behia dhe Buci, e dojmë për një profesionistja. Pa, natyrës. Po,
Shtu që mu vjen mirë, kur ma bojnë, e kjo artin unik. Je e veçant, e kjo originale. Ta thash, ta thash, ta thash. Mu ajo si artiste nuk më pëlqen, po jo që më vetë knaq për mos me bu tash unë e diqka tjetër, a vishëm shtym për me bohu lumtime, une me vetë vetën, me artin tim, me krim të arin tim. Edhe pse këshin mujt me bo që ato, edhe tjertë. Po, këshin mujt me bo edhe ato. Ta shure, palet kësha mujt me lujt, po piano së të dhja, kësha mujt me ra. Piano pak ma pështetë. Bot? Interesant, Kaltrina. Une nuk pëjthëm të mirat, pëjthëm ato idioteskët, kur je në një shoqëris, nuk po foli nivellet, e qka? E për dreci që je që më bë me kish. Hajtë të falë dishka si e aktore, më shtin me kish. Atë ka pëndë në një seriala, dishka. E për kundra ze, bota e artistave është më mbyllur edhe jënë më tërheku. Në gjithë këtyrat publike, po foli për ato që jënë me vlera, 60% jënë më tërheku, më vështirë shëqërohen. Mirë po, me ndojnë që ta shti, wow, keme, nuk i ki ato barjera, që aktore duesh me mështi me kesh. Bëna humar që të. Bëna humar që të, po se ki diplomën për humar. Po, në kisha mi përmend dy raste, njënën që jem një shumë keqë dhe njënën që jem di shumë mirë, që atë jetë të tamë, që atë karirës tamë. Momentet kur jem di shumë keqë për përmendit parën, është kur më kanë ftu në për dasma, me ja ndrejsh dasmen, me bë atmosferë. Kjo dhe më thonë ka qenë gjithmonë një loj ofendimi për mu, se nuk e njofin është ta mirë baletin edhe menojnë që është veç me këty me bë atmosferë ose diçka. Edhe gjithmonë jam di shumë keq. Edhe momente kur në është të sërshdashtish me mftu, dikush i familjes më të lartë, më kanë mftu me emër, hajde. Gjithë qyshti. Mja më hajtë ne. Edhe momentet e mira kanë qenë kur, në kohën kur unë këm lujtë rolet ma herët, shfaqe, ka qenë i periudhë kur në është të që s'kemi pas fotografe dhe kamera, si tash që shka që jesim dokumentu me rolet, jesim dokumentu me shumë kjartësi, emocione, shumë largë. Në atë kusë ka pasë, unë këmë pasë shumë role edhe ka ndodhë që këmë taku njerëzë dhe ma kanë majtë menë rolin edhe emocionin e shfaqës sakt që shë këmë pasë. Kjo, do më thonë, komejtë vetëm me morjen e atyne, jo që ka pasë nëjë fotografi ose nëjë video, e kjo ka qenë momenti ma i mirë. Kjo pjesë e bukë. Po, pa tjetër. Jeta? Dishka të bukë. Por e që shtë si bukë, kur shkojmë dikon me ndajtë dhe qoftë tash, se shokët ka me mujë dhënu, shumitën i kemi mjekë, ka ndaj piano në shpe ose dikun tjetër. Hajtë bëna pak muzikë, po. Po, unë nuk jam për atë punë. Jo, jo, hajtë, visë diqka, visë diqka të kënojmë na pak. Që je i detyru mi mësu repertorin kështu të kongëve shqipe. Popullore. Qyshti nuk po dhe pianiste, kështu që është që ajo, du me thonë, hajtë pak me na zbavit. Po, zbavit që e nuk e dalojnë, du me thonë, nuk mujnë me bo dalimin, nuk po i vënoj faj. Po. Se nuk po du kërkon me për qirë, nuk po i vënoj faj, se nuk e din që kur je një koncert pianist që lunë muzikë, kryesisht klasike, s'mund është veç mullë që aty edhe me lujt diqka një kongë, që pora aty në ju pëlqenë. Ose unë me shkundasu me këty balet klasike dhe me dalë këtë dasmort jashtë. Po ma mërmendja që jo, më vedisu pa ka shumë, më vedisu për artin, që për shambull, pse në shkolla filore, po filloj prej klasës pardin, pesten, nuk ka lëndë dramës, aktrimit, që bën shfaqet të ndryshme, i vedison me pjesë të një akshet ndryshme, edhe mëson autor të ndryshme, po dhe me din që ka është, apo ndërkomtare, dhe filon me dashtë mi u teatrin, veç e shë vetë që po e donë. Artin figurative kanë, muziken e kanë, mirë po, qka me keqeja, për shambull baleti nuk është, edhe në kuadrë të edukatës fizike nuk e di sa e mbojnë, ashtu në ato ishin që neve në gjuën shqipe, po i bojmë oret e dramës. Nuk është e njejtë, më falni. Po, asë muzika, besom, nuk është kualitative. Ajo që kishte vyjt, me qenë. E kam visa për me jartë këndonës, me, apo jo për me menzirë në italianë, për i tune. Po, bë, flautat, po. Që ato e majnë me. Ajo nuk është gjoj e keqe, sincerisht, është në regull, mirë po është mirë me pas një urin krejt instrumentet. Ose për shambull, mësim donë si i Londës, që është edhe në të përgjithshme,
me nuhat pak talentin e dikujt mrena, se nuk mundet se cili prind me dit që fëmiu ka talent, me ka përdore. E aty është kryesisht të këndem, më duhet e përmenda flautës, unë jam anti-talent muzik, dhe vetëm në gjëtë dur që e kom borë në muzikë, se kom fshia flautës mirë, se më ka vetë e kom pas terror orën në muzikës, se do me thonë anti-talent. Me gjitha e tjo maduru se artit, kështo, më përgjësi. Për ata syën në Evropë, kanë lëndë që ndohen. Po. Më thonë, nuk je i detyrum pa tjetër me e marë muzikën. Vesh nëse danë, lëndë dramën. E merë po. Dramën, e merë artin. Po. Je anti-talent, po. Shkon në pikturë. Po. E këtu pa tjetër fëmiju duhet me najtë me knu, ose me mësu që ato që kanë. Krejto që është atë mësusi, atë pedagogu, duhet me të nxjerë matë mirën, si në fakultet. Fakulteti është një shkollë e njëjtë, një zinxhir që vjen prej shkollës fillore, të mesme, pastaj në varet krejt prej pedagogut, nëse ke fat me pas mësusin, arsitarin, pedagogun, profesorin fakultet ka me të nxjerë, sa ti paguash për me nxjerë matë mirën prej jetës. Edhe pre, e shë që e ka, detyra jeme është me nxjerë. E kështu unë në klasën e 5 kom pas fat prej kujdestarës time, gjuhës shtipe, se vdija Marina që më ka shtip me bo shfaqe, me lujtë. Pa ndërprej, lulja dhe shega kanë qenë do një akshe këtilë, që vazhdimisht edhe, unë e kom djenjen që kom fillu prej atëheshit. Po. Në për festivalet ndryshme, takimet shkollave, edhe është dika në vendin. Edhe fillan, edhe fillan prej fëminis. Do me thonë, nuk janë një artist që ka mbaru shkollën e mesme dhe ka thonë, s'po di që ka me studiu, hajtë se përshkoj në artë, edhe o bu artist. Jo, artist të bu, edhe me zonë një vend punë, që po i zonë. Definitiv fillan prej fëminis. Do me thonë, unë e lanë që nuk i kom dasht, matematik, kimi, fizik, për me ik obligimeve të mija me mësu, une, dhe që kom pa vetën, tu vizatu. Ska di dhe akom vizatu mira, akom vizatu kjesht. Do me thonë, ikje prej një realiteti që unë nuk po e du, une kom gjithë vetën tu vizatu. Do me thonë, ajo ka arë prej fëminis, edhe nuk ma ka imponu kërkush. Po. Që është tu vjenë, edhe une po besoj... Shto loj. Me fillu prej vogël. Po. Jo që ti duhet, po se jo kjo duhet, pa tjetër, është me plan program që ti me fillu prej klasës 3. Po. Baleti dhe muzika. Po. Pikrisht në këtë fush, mendoj që edhe jeta është të e bo një punë shumë të mirë me fëmijet. Po. Si drejtohen edhe din ku me shku, është institucion veti edhe shkolla juj, që me u drejtu dhe nesër me gjithë vetën, edhe me pa ku e ka talentin. Njëtën punë e bëj edhe one me fëmijet. Më vjen mirë që atë mangësi që kom pasonë, që s'kom fillu me kohë, kanë fëmijë me gjithë vetën, unë kam fëmijë që kom fillu prej 5 vjetë, sot këcen me mund baletin e Kosovës, e kam partnerë, është shumë knatësi madhë, është arritja me madhe, po që na nuk e kemi pas këtë fatë. Ata ka, e përmendi që e ke partnerë, unë e di që e drituo një bashorti të është balerin e dhaj shumë, ata ka determinu profesioni zgjedhja na, me dojnë që është ma mirë kër e ki... A i keni gjithë njëtit profesion? Jo. Jo. Artist po, vish... Artist po, buce të ekim arkitektin duke të bashotin po. Jo, i dytë muzikon. Oke, aty aty kukur. Sa i përket dytë pianista dhe ma dytë pianista. A konkuroni në vizete? Qysh, jo. Kena debat pa shtershëm. Primën gjithë dherin më ramë. Dhe më për profesionin ditë natë me folë. Kështë që, jo, kjo është një gjithë shumë e mirë. Nuk e di që është me pas partnerin në fushtjetë. Po që... Pa dhe arkitektura është... Nuk e marë artë arkitekturën se numra, si të ka numra, kalkulime për mu është jashtë. Jo, unë kom bështetje të madhe, edhe pësa arkitekt, adin, unë bështetje e donë teatrin, e donë filmin, e donë gjitha këto që ka i punoj, këshëvohem na jarë, ledzoje që ka pëta mërmendja, ledzo ma që shlagvotë, adin ashtu që i mobilizoj krejt familjen, nga njerë kur me mësu tekstin edhe vajzat edhe krejt, meret i qëtë letër, edhe hajdet për cia dhe mëni, adin, buhet një atmosferë, kështu që është okej. Ka dyat, edhe të mirën edhe të keqën, edhe të na. A janë ma kritikë kërë ndinë profesionin? Shumë shpesht, do më shumë pas shtatë zani, se ke shumë problem normal një shtatë zane, shtonë disa kilograme dhe nuk duke, si unë të shikam shumë të freskë këtë punë,
6 muaj mi ka beba, edhe dritoni të usilit, beke, op, op, op. Qa dush me punu sa shumë. Dhe me thonë, diri sa unë e ku marrë në format e mija perfektet një balerina, se ku pas njerin kryesor që më ka najtë krytë që nuk je mirë. Ajo e përshkak profesionit, se din që shash. Po, sepse e din që duhet me... E ndima në shpesh, edhe në rolet e mija në teatr që i kam, dritoni gjithmonë është njeri parë që në ves qysh ke, a ke mirë, a ke krytë. Edhe i beson, aty krejt është të besimi. Çdo gjë kur i beson, edhe shkon mirë. Po, shqipe, Beni, a është kritiku? Kritik. Shqyr që e kom burin artist, nuk isha mujt me dikon tjetër, jo. Edhe mu abetet ma të mira i kemi për artin. Edhe marim një ide edhe unë e mu i me zhvillu mënyrën ti me ajnë të vetën, do me thonë, është knasi edhin. A jemi kritik? Po, jemi. Jemi, do me thonë, po problemi është që abindemi, ajo që është jetjetër, mandej, po. Në fund, po. Edhe në është asën, ka të matë më dhaja i kemi, po pëse s'pe bënë që shpo të thamune? Po ju se s'po bindëm, ati? Po. Edhe, po... E mandej u shëndë atë jemi... konë thonë. Atë konë thonë, që është konë thonë, po. Dhe që jo, me rëndësi. Ai, fmit, a e kam përcjel profesionin e ju, ja, po nuk ja keni rekomandu, s'ka ndasht, nuk kam pas qef. Shife, unë ja kam dimu mos me marë profesionin tim. Edhe pse e dyta ka pas talent shumë, mirë po shumë zanati fështirë, shumë zanati fështirë. Të isha, okej, nëse ke nëj opcion B, vazhdoje. Po. Jo, e madhja është master të e bon Londër, ka public relation, këto media këto, që s'ka lidhje, e dyta është shkenca kompjuterike, edhe treta arkitekturën. Okej. Kështu që jo, s'ka në të baj me mu, mirë po morë, kujdesin edhe mbështetjen morale ju japim në kondin artistike kanë gjithdo herë. E përmendit që nuk kështë pas qef me zgjedhë. Në fakt, nështë i kështë pas mundësi, ose cilin profesion tjetër e kështë zgjedhë? Ose qka ke pas qështë mundësi? E, është interesant, Kaltri, është interesant qka kom pas edhe një dëshirë të mshefur dytë. Ndimë se e mjekut. Jo mjeke, jo mjeke që më mjekut din, po bare mjeke, shërën të konë, pëse ndimë se. Më pëlqen, ndimë se mjekut, edhe gjdo erë ma përmendin këto. Mirë, po ju është e mirë asë mirës profesionin që e kom, e ushtroj me shumë dashuri, kom pas edhe fatë, së soveq me dasht, mund është me dasht gjithka, edhe fati e kom pas pak nanën time, edhe e kisha përmend se profesionin që tha Shqipja qysh në fëmiri, e tham të gjithat kultivohet. Që kam pengojnë kove të fundit, se gjithë jena nana, jena femna kryuse, kur thot, tash unë i kom rritë fmi, do me thonë s'ka punu 30 vjetë, tash mëj me gjithë një punë me himu bo aktore, ose pianiste. Ajo po ma fynë gjithë karjerën time, gjithë profesionin, se tash i përfundova fmi, tash, se na nuk kemi qenë anat këshia, edhe që kemi punu, ne me fmi dve gjellë asë dy javë, kom dalë në shfaqe. Ama këto jo në disa ndeshje që në ndodhën sigurisht zdo njënës. Juve si profesionet, natyresht. Shdo që të lëndon, ti po i kushtohesh, edhe vjen dikur që tash i kom kry fmit, gjdo gjë kom në regull, tash muj me punu mu bo kolegë me ty. Suksese. Edhe bëhat. Edhe bëhat. Edhe bëhat që amaj keqja. Edhe bëhat nga me po. Shtipe, qka ju tjetër nëse piktore jo? Ti përveq e skenografi këto, me ke realizu këtë skenografin time. Me të regu drejt momentin e parë sartë të shoshqipen, se më bja me taku shpesh në të të ko, mu më gjason komplet me disa balerina që janë koreografen në Italijë, në Spanjë. E ka një fizik... E ka një fizik perfekt, që shdu me pas, pa ushtru asë një ditë, apo? Pak me qenë ndel, pak me qenë. Kom pas shumë dëshiru bu balerinë. Po, para luftës nuk ka pas asë kurs, asë shkolla, asë kurqë baleti. Edhe pse kisha vazhdu me pikturën, definitivisht, po nëse si shabu pikture, definitivisht balerin. Balerin, okej. Jeta? Unë se kisha ndru asë njëherë. Veç nuk e kisha vazhdu këto të Kosovës. Po, e të periodën e klimin. Më bo u dhec, menager, qka tonat, jo veç i dhec, po kisha me vazhdu me qenë koncert pianiste. Qa ka që? Bje? Po unë, që shë thash si fëmi, më konë shumë që e kom ndje trupin shumë, kom valzu shumë, kom bo eksperimente me trup ndryshme, dhymje. Kështë që e kom di që diçka fizike ka me umarë, po jo pikrish me baletit. Nuk e di, nuk e shë vetën dikon tjetër. Nasi profesion? Jo.
Fillim kur kemi fillu na si Baleti Kosovës, pagat i kemi pas tepër të vogla, dikun rreth 140 euro. Po. Që ka vazhdu kjo dikun për 5 vite. Edhe asnjëherë se kum pas fokusin as te pagesa, as te kushtet materiale, domethënë ka përmbush shumë veç profesionin. Vetëm ushtrimet. Momentin që lëshohet muzika, fillojnë ushtrimet, unë harroj gjithçka. Harroj komplet gjithçka, edhe ajo më përmbush jashtëzakonisht shumë. Po tash normal, ka një kohë që duhen edhe backup. Familia dhe duhet me punu pak ma shumë që me përmbush vetën edhe anën tjetër. Mirë po shpresoj që kanë ndryshu gjanat për të mirë. Shpresa vdes e fundit. Kjo është arsyja që ta nuk dojnë mu marrë me artë. Kjo është arsyja. Bjeni edhe unë kemi qenë bindu që vajza ka me nashku në dramaturgji së shkruan shumë. Unë komendu në aktrim që ka marrë të ne. Jo, aktrimin... E është përmend, ma keni përmend. Ajo e ka pas pasion shkrimin dhe ka shkru shumë imaginatën shumë zhvillume, edhe kër e kemi pyrë, kër ka arë koha për fakultet. Sa unë du me shku shkenca politike. Ka dullë kja. Edhe shkenca politike u drejtu. Po. Në fakt, unë ju rasisht e ta shkëllim që artistët janë vlerë shtu me shoqnis, jo veç në ato që kryojnë, po edhe ato që na përfaqësojnë, si kulturë, si popull, si shtetë. Në fakt, të regon nivelin e civilizimit një shoqnije, edhe për ato, mendoj që duhet me pas vlerësim veçantë, e ashtë ma tjepër për kokëforcin e juj që me vazhdu këtë profesion pavarësisht sfidave dhe vështërsive, dhe shpresoj që kemi me pas edhe gjenerata tjera, fëmijët e juj e kam pas që ka për besoj gjenerata tjera që e vazhdojnë. Që e vazhdojnë këtë profesion. Ishte gratia veçanë që t'ju kemë studio, unë juroj shumë suksese gjithave në profesionit e juaj. Ishte knasje veçanë që ti kemë në studio 4 artiste të arteve shumë të veçanta, që shpesoj shumë që dhe në aspektin institucional, do të kemë përkraje më të madhe, sepse e thash, janë imazhin një shtete, janë të regoj nivelin e civilizimit një populli, edhe mbi të gjitha kryojnë diçka të bukur, edhe duhet shumë motivim për ta, se soa për neve që do shta për punën kështu me orarë. Arti s'ka orarë. Krijimet s'kanë orar. Madje e kemi diskutuar shpesh edhe me shqipën që orari i e mbyt artin tek artistët, kështu që është mëkat me kërku me mbajt orar artistët. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne, bashkë do të takohemi të premten e ardhshme. Miru pafshim.